Vidhen tre kisha dhe disa banesa në fshatin Zvirin, brenda pak ditësh sipas priftit dhe banorëve të fshatit, janë vjedhur arkat e tre kishave dhe pesë banesa emigrantësh. Hajdutët kanë hyrë përmes dritareve në dy prej kishave, ndërsa në kishën e Shënë Premtes kanë hapur derën me mjete të sofistikuara, duke hyrë më pas në ambientet e brendshme të saj. Nuk dihen vlerat monetare të përvetësuara, ndërkohë që sipas banorëve dhe priftit të fshatit, fenomeni është i përsëritur, ndërsa pavarësisht denoncimit në polici, nuk ka asnjë autor të dyshuar për të gjitha këto gjëra. Të njerëz të papërgjegjshëm vazhdimisht trazojnë kishat, duke i dhunuar, duke marrë diçka në një vlerë monetare. Ne kërkojmë nga shteti që këta njerëz të ndëshkohen, të vijnë para përgjegjësisë, para ligjit. Tre kisha janë vjedhur këtë radhë në fundit, në mënyrë të dhunshme. Kryesisht lekët, vlera monetare, lekët. Policia vjen, bën punën e saj dhe autori mungon. Ne sigurisht jemi shqetësuar dhe komuniteti është shqetësuar. Vjedhja e kishave përfshi edhe ato monument kulture është kthyer në shqetësim për Mitropolinë e Juglindjes, por edhe banorët e kësaj treve. Për tri vjedhjet e fundit nga ana e policisë nuk ka pasur asnjë njoftim zyrtar, edhe në kushtet kur policia ka shkuar në vendin e ngjarjes. Kishat e vjedhura janë kisha e Shën Triadhës, Shën Premte dhe Shën Thanasi.